Përshëndetje, shikues më të ëmbël në botë. Përshëndetje për gjithë ju. Sërish fundjavë jemi takuar nëpërmjet ekranit të televizionit 21. Unë kam marr malli shumë për ju, me nxit presje të vi këtu edhe takohem me ju. Shikues të mi më të dashur në botë që ju kam. O karamele, o tatlia, o shigjer barë. E dini shumë thonë, javën e kaluam se më thanë, a pikë mama, ku i gjenë gjithë ato ëmbëlsinat? Ndoshta e kam prej mungesës sheqeri, që unë më nuk mund të hasi kur haja dikur, edhe tani mundohem që ta shpre atë malin që kam për ëmbëlsina, pa edhe ju më duken edhe kamerman të mi, edhe gjithë mysafirë që i kam këtu më duken si ëmbëlsira, se gjë që e du më shumë të imbot, edhe që më lumë të ronë mu, është ëmbëlsira, këshu që përshëndetje, o shikus të më të mirë në botë. Jemi taku sërish në përmjet ekranit televizionit 21. Si që do të radite edhe emisionim, unë po bëj gati me një herë nga një pije freskuse me plot 9 vitamina nga sponsorion Vitaminka, se këko mësafir në studio nuk do të zbuloj njërë dhe të bëj gati edhe të plasën me ju pak, dhe kajtë një dërtë, dhe bëjtë një mua betë, kështë si me folë me vitin, edhepse mësafir që i kam sot i kam shumë interesant, jenë shumë ndryshe nga mësafir që i kam pat jave të kalume, muziken e kemi si gjithmonë, se pa muzikë, s'kam disponimu, e dini ju. Po, mësafirët, ndoshta do të mundohen të ma më shilin mu këtë gojën timi, unë që jam si radion shdo jape dhe nuk mund të pushoj, nuk mund të dale. Ato ndoshta dhe më dregojnë një metod që unë mos blasë shumë, ose si të ndali unë këtë energjin që kam një hiperenergji, se qa jo mund, si jo mund të tregojnë mësafirë që i kam këtu, po pos asaj, aha unë mundohem njerë të tregojnë se ti bi për okolla. Okolla e në mapat kalëzoj se kën e kom mësafirë në emision e këteva të tovarqe. Përshka këse të mësafirë që i kam këtu, janë nga vendindje ime, cilët kanë hecë, kanë qëtit në tamë botën, po prej botës këthejmi edhe në Shkup, i kemi mësafirët edhe nga Shkupit, dhe me thonë, pa prap dhe këtën të mëllësina, pa tortet nuk bënë. Shkëm ka shkëm, i kemi edhe muzikantë. Këto grupin V2, Arshik Miftarin, ato djemoshat shumë simpatik edhe shumë mirë. Edhepse ju i rinësu që vetonin edhe vetonin, vetonin edhe vetonin, t'i shihni shumë shpesh në përmjet emisionit Zi për Zi, po kanë qenë vetë edhe kanë përcjellë këngëtarë të ndryshëm që kanë qenë pjesë emisionit tonë. Po këtë ratë ato kanë arë si mësafirë të manë, nuk kanë arë vetëm shëqërojnë këngëtarin, po kanë arë që ta shëqërojnë edhe atë bosin e grupit. A i cili këndonë, Arshik Miftarin, mirë se erdhët, Arshik, mirë se erdhët vetona, i një pala, si në ose gjumoje, si me ju shtajnë shtirak, si një të marën frejnë. A jeni mirë? Super, shumë mirë. Asë njerë më mirë. Asë njerë më mirë. Oke, e rrini se shtash ala më mirë, dujë freskoj me këto cevitanat tona, prej sponsorit tonë Vitaminka, për i përzi, ndërsa anën, krahun e djatë, i kam dy mësafirë të më rekullushëm. Shtash unë në di se si t'ja filloj edhe si t'i prezentoj. Njeni është biznismen, tjetra është bizniswoman, ku e kanë provu veten për shumë sferat ndryshme, si në botën e biznesit, si në botën e sportit, si në botën e gastronomis. Po, për ma shumë detaje dhe t'flasin vet ato, kemi Sheki Husenin dhe Mimoza Fashin. Mirë se erdhët, si jeni, si kaloni, e një lomë, a keni vapë, a keni nëzëvë? Mirë, mirë. Ti si e, jemi e këmë. Mirë, falim derit. Erdha të rahatohën, ti të ndrejt që këtë punë, ti bi këtu më ngrejmë, ose në midisim dhe. Ka probleme në midisim. Okej? Mirë se erdhët, edhe një herë. Si kalut? Shumë mirë, ishka në si. Ullodha? Jo, me lodhin faktikisht nuk kemi shumë punë, jemi vazhdimisht të freskët, kemi edhe ne si ti shumë energji, edhe e shfrizojmë energjin për punë të mira, për punë të hajrit, edhe një punë e hajrit ishte edhe ftesa e juaj këtu, dhe unë jam me të vërtet me kënaqësi këtu. Faleminderit që më një herë dhe të filloj bisedën, se kemi shumë për të folë, e nuk duhet më për regjia, bolë mos e zgjate, edhim dhe me këtëm këputin, ku është tamëm, më abeti më jambel. Njëherë për shikusit e mi, a ka mundësi të prezentojsh vetën, zotëri Sheki? Si keni fillu? Një biografi të shkurt? Keni fillu për i gastronomisë, apo keni fillu për i biznesit ndryshëm? Keni qenë sportist para?
nga tregu. Shif, disa gjëra kanë shkuar paralelisht, pasi që jeta është një gërshetimi disa aktiviteteve, ka disa gjëra të cilat nuk mund të ndahen. Kam filluar, në faktësisht, një pjesë e madhe e mërgjimtarve tonë me diasporën, pra në Zvicër, kam shkuar në para 32 viteve, 1986, edhe natyrisht në fillim kanë qenë punëtor i thjeshtë, por i përkushtuar shumë pas punës dhe i përkushtuar pas asaj që vazhdimisht të investoj në veten dhe të qëndroj besnik asaj se ne jemi të përkohshëm këtu dhe këtë pjesë të jetës që e bëjmë në këtë tokë të shfrytëzojmë më së miri dhe të japëm vetes më së miri që të rritemi dhe të arrijmë atje ku e meritojmë të jemi. Ajo që meritojmë është lumturia dhe të qenurit të suksesshëm. Kanë qenë dy synimet mia që nga fillimi, edhe në lëmin e sportit edhe në lëmin e veprimtarisë, në fillim të punës, pastaj e cila u shëndrua në biznes të pavarur, edhe vazhdoj akoma të jetoj dhe veproj në Zvicër, ko pas kohë vi në vendlindje, dhe ata dy synime që i kam patur që nga fillimi që të kultivoj në rrjedhshmëri në jetës time lumturi dhe sukses, që në fund të kem një rehati, të kem një paqë të mrenshme, kam arritur në atë, dhe ajo më bën që të ndjem edhe më i vetbesueshëm, të ndjehem edhe më stabil në brendin time, kështu që freskia vazhdon akoma të jetë prezente, pa ma parasysh se çfarë sfide lajmërohet në jetë, dhe kjo vjen fal asaj se secili njeri ka një potencial të pashtershëm në brendin e tij, dhe po të krijojë një vetdije se si ngacmohet ky potencial dhe çka është ajo të cilën na i ka dhënë Perëndia për ta shfrytzuar dhe për ta manifestuar këtu në këtë tokë, atëherë natyrisht nuk do të mungojnë edhe ato atributet të cilët i ceka lumturia dhe suksesin e jetë. Pasi që për ta përfunduar këtë pyetjen e juaj, nuk ka gjë më të mirë një jetë se t'jesh i shëndosh dhe i lumtur. Kur i ke këta të dija, atër të gjitha gjëra tjera. Unë me këtë mjedisi që me zvonë. Dhe regulohat edhe mjedisi jote. Mjedisi. Unë e lumë tërë, po ju bashkë e shëndosh, kam pak sa probleme. Kalum, dhe më thanë shkurt, po pakës ndalimit e gastronomia. Jeni profesionist? Po, në fakt, në aspektin profesional, gjithmonë jam marrur me gastronomi, edhe që nga viti 2005 jam i pavarur në gastronomi, por krahas veprimtarisë gastronomisë, po ashtu kam fituar lek, si që themi ne, tani në këtë kohë. Jo, vëllai, ja ti me fitu lek, ja kush, sportist, gastronom, e qa? Edhe në përmjet sportit kam fituar lek, por një... Ku ke fitu në masë shumë ti lek? Mate e për lek kam fituar në Bers, pasi që e marë edhe me tregtin e letrave me vlerë dhe të metaleve të çmuara. Kam qenë shumë i intensifikuar pas kësaj veprimtarie, dhe paralelisht me gastronomin i kam përcjellur edhe tregtitë e letrave me vlerë dhe metaleve të çmuara, gjë e cila ka sjell pastaj me vërtet një profit shumë rentabël, të cilin unë e gëzoj sot, pasi që brenda 13 muajve në vit, unë punoj 4 deri 5 muaj, kurse pjesën tjetër ja kushtoj vetës, meditimit, shkruarjes së librave, seminareve, si dhe vetë realizimit që jeta ime një ditë të përfundoj në kuptimin e plot fjalës, i lumtur, i qetë, paqësor dhe të them se ishte kënaqësi të jetosh. Si gastronom, se du ta lidhi me emisionin tim, se ne kush zime për zime. Sa jeni të mirë në kuzhinë, a dini të gatoni? Po, unë lekët i kam fituar nga gastronomia, pra nga kuzhina është një pjesë shumë vitale e çdo gastronomie. Konkretisht nuk kam qenë involvuar drejt për drejti në kuzhinë, mirë po jam njohë shumë i mirë i shijes, edhe i tërë procesit që duhet tjetë eficient në kuzhinë. Të me thonë, unë e di të kuzhinoj, mirë po nuk është profesioni im. Nuk është profesioni. Unë e di të kontrolloj këtë profesion dhe të vlerësoj. Mirë po jam edhe kuzhinjeri i mirë. Po sot din të nga gatush diqka. Sot dhe gju gatuj diqka që ju dhe të habiteni. Okej. Dhe të këthejmë të energjia, të fuqia, të ketë këto mua betet. Po, mos, i lamë edhe misafir të anësh. Mimoza, e dashur,
Unë gjenë e parë që më kalinë për shtypje, një shkrim do më thanë, derisa ju në lexoj të lumtoj për ty, ishte një titull që kishe thanë, fillova biznesin me pare borç dhe arrita suksesin. Një biznis u omën prej tetove, një femë. Tregoma pak edhe ti udhëtimin tëndë, si fillove karierën tënde në fushën e biznesit dhe si përfundove te fuqia? A të mashtroj sheki, apo si dikush tjetër? Okej, do të thotë çdo gjë filloi në ato momente kur isha duke lexuar një libër nga Napoleon Hill, Mendove pasurohu. Aty kishte një mësim, ta vendosish një qëllim, sepse shumica e njerëzve jetojnë dhe nuk kanë qëllim, dhe nëse nuk e dim se ku do të shkojmë, as njerëz do të arrim atje. Unë atëherë vendosa një qëllim, 3 vjeçar, e arrita atë qëllim, sepse në atë kohë, për shembull, më shumë isha e fokusuar që të fitoj para. Dhe... Tani nuk do të fitosh para? Ka fitu si duhe, mire kje. Po, kjo është rrugëtimi im se kam kriju klubin I Empower dhe qëfar isha ajo që unë kërkoja nga vetja. Sepse edhe ti e nga të tova dhe mund të më kuptosh akoma më mirë. Shpesh herë kam pyet vetëm pse kam lindë këtu. Pse jam pjesë e këti vendi. Me nisë me të kazunë, se herë kom pyet se kom lindë të në këtu. Po, e sepse asë gjë që shifësha jashtë me e nuk më pëlqente. Dhe gjithmonë mundoja të ndryshoj të tjerët, por ishe gabimi më I madh, sa s'ka unë s'mund të ndryshojsh përveç vetës. Të kthena përsëri tek qëllimi dhe arritja e qëllimit. Qëllimi u arri ai material. Mirë po, diçka tjetër u humb, sepse tek ato formula që janë në libra, ne nuk I marrim parasysh gjithë ato përbërësit aty që janë. Nuk I marrim parasysh se ka edhe diçka tjetër të cilën ne duhet ta zbatojmë. Pastaj duke kërkuar shumë informacione tjera. Shkova në Amerikë, në disa seminare, që të zbuloj se pse ndodhi ajo që ndodhi të ku. Nga se ti kur kërkon të qka, duhet gjithmonë të adish se duhet t'japish diçka. Duhet mbjellish që të korish. Në gjopë se unë atëherë kam pa qëllim për një shumë caktuar të parave, është dashur të adish sakt se qëfar do t'jap. Se në gjopë se nuk do t'a kisha ditur sakt nuk e di saktë se çfarë do të japësh, mund të të shkojë diçka që është më e shtrejtë se parat. Dhe këtë e shohim tek shumë njerëz të bizneseve, të cilët ndoshta ne I shohim se janë suksesshëm, mirë po kanë jetë të mjerueshme familjare, e kështu me radhë, e kështu me radhë. Dhe jam akoma në kërkim të përgjigjeve të shumta nga vetja ime. Çfarë përgjigje kërkon? Kërkoj përgjegje për shumë gjana. Si për shembull? Për shembull, pse më ndodhin disa gjana që më ndodhin sot? Çfarë ka ndodhur sot? Në emision? Mos I rrahe pishmonë? Mos I rrahe pishmonë se ka? Jo sot në emision, po sot gjatë jetës përditshme, gjatë punës, dhe kështu me radhë. Si kush je ti? E di kush je? Unë Në fakt e dim një marshik me ftave. Jeli Salushi. Ndoshta, jo ndoshta po gjithë mbaniment. A pranvera, pranvera, zoti moj të vek. Ka nisë të dorët me njerë muzikant. Ne muzikantat gjithë të dinë se ma pak dim me fol, me knut ma shumë. Valla, unë e këti, kom desh me fol, desh me kënu. Pikë ti të kemi universal. Unë e gjitha, në 3 në 1, unë e 8 në 1. Arshik, je një djalë shumë I talentuar nga Shkupi. Formut një grup, bashkë me vetonat. Vetonat në 4 orë, unë ju thëmë. Si vendosët që të bëheni si grup? Jeni bë ashtë të kërkum, ashtë të dashëm për publikum, sa që jeni të bë gërdiva, keni marrë bukën shumë I të njështë, dhe ti bimë ma për okolla, mësëm këtë ditëse, mësëm idhë nohen, koleg tjetë. Po, jeni me të vërte shumë kërkum, atë e di që kërë I marrë nda të ju thiri, a e keni këtë datën e lirë? Jo, se kena të lirë. Uj! E tonë, a e keni këtë datën e lirë? Jo, nuk e kemi këtë datë lirë. Këshu që, jo më të babo, këshu me di që... Vitën arshën, mos I zini datat ka qërët. Po, mos I zini, ta keni parasysh, këshu që... Edhe ato pare, di diskutojmë se si ti hargjojmë, e si ti bëjmë, e si ti shkojmë. Po, edhe unë thashë se jemi këtu me njerëzit Po, Bigi, të kthejmi të pytja,
Unë kam këndu, dhe me thanë, ma herët se sa mu taku me vetanat, pa. Disa vite. Por shumë rastësisht jemi taku në fillim me vetani Senin. Jemi taku, kemi ba kështu kankë ndryshme, kemi ba incizime. Dheri sa u taku me dhe me atë problemin tjetë. Atë shpirikin e vogël, okej. Edhe shumë gjithçka... Ajo është jemi. Gjithçka ka ndodhë shumë rastësisht. Edhe jemi ku jemi sa. Dhe me thanë, 4 vite jemi bashkë. Çdo vit e kemi pas më të mirë se sa vitin e kaluar. Dhe nuk e di, suksesi ka ardhur vetvetiu, po ndoshta edhe ne e kemi bë punën ashtu. Kemi punuar drejt ashtu siç duhet. Okej, okay, tash do të rastëre një pyetje. Çka ju ke bë ti këty, ne? Çfarë kushti? Ju ke thënë çka i ke kushzu, që unë këto kur i thiri, thamë, a bëm dini si muzikantave, për që i ke nuk shkemi. Ashtu të tëjnë, a? Pa. Ka shikin, nuk shkem në nesë ndahën, e bebi kipi se në shikin. Po s'po du bërë shikin, po du unë me marë parë dhe me juve me unda. Bërë shikin nuk shkem në, që ju ke po që ato, parë shikin nuk shkem? Bigi, këtë pytje mund është me abo. Sa i pagush, o vla direkt të kazë, a qa shumë i pagush, a nuk shkem të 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 arshikun, arshika po vje me mund ndasëm, e pretë dhe përgjigjen, pa veton a nuk shkoj. Ashtu, me kujto ti se nuk shkoj. Kur t'ja rënit, isha di shu shko. Shko në dhe shumë mirë, bire. A po, që ju ke bo, a nuk do në të rëgësh? Nuk e di, bire, ndoshta edhe pagesa, ashtë e mirë. Edhe pagesa. Atere, mësi që jemi të pagesa, unë do të këthem sërish të biseda. Fluturojmë pakës, jo me mend, jo, valaj, këtu i kena shikin, mund të nga fluturojmë, a ndodhin edhe ato gjera? Po, ndodhin, nga mende nuk kam fija, jo, është gjithkundi dhe askundi. Gjithkundi dhe askundi, une kom dëshirë që mendja e me të fluturojmë me Turkish Airlines. Atere dhe të ndodhë nësë kemë. E di që dhe të shkonë dhe dhe të kthehet mirë, dhe të kemë një uthim të mirë. Unë do t'ju kisha lutë që të shkruni emrin edhe mbi emrin këto letrat, pasi që ne kemi lojsh për vlyse prej sponsorit tonë Turkish Airlines. Javën e kalume, fitoj lëvëtrim Zenullahu edhe Nol Shabani nga Shikusit. Kështu që sërisht edhe në fund të këti muaj, Turkish Airlines do t'jep 2 bileta falas për në Stambol. Kështu që në fund muajt dhe t'im ledhim të emra edhe dhe t'bëm tërheqjen në form lote. Kështu që nëse fitoni, dhe t'u thoni, faleminderit Turkish Airlines që je pjesë e emisionit tim. Kështu që jo vetëm pjesë e emisionit, tëni unë dhe t'pluturoj në mendjen time me Turkish Airlines. Qëllë qëto shkene me t'njofshëm atë. Me t'njofshëm. Me të njofëshëm... Ska. Shif, ma për i kom të tovë dhe shkupin, ani si jetë i shku. Prapë më kërehen, Gjaki, edhe pëse, edhe më dhëmë pëse kom lindë aty, po prapë se ndroj edhe se japë me asë një qytet tjetër. Të mirë, të këshqy i vendjemë, lakë në gjikëm, se lakëm. Qatë bëj, edu. Edhe pëse jetë i këtu, po mungon qytetim, edhe unë mendoj se të tovë ka jetë shumë para. Unë rrasi që ka qenë shumë vite më herët, profesioni ju të femrat nuk kanë qenë atë civilizume, po tani kanë ndryshu kohat. Si të fluturojmë, se atë e komendet. Atë mundësi e kemi me të vërtet në brendin tonë, që të vendosim, dhe kur diçka mbjellet në brendin tonë, me në kuptim në plot fjales, me bingjet të thellë, dhe ti beson në atë, pa luhatje, pa asë një lojt dyshimi, dyshim, dishimi nuk e din tjere, ti e din vetë, kur beson në diçka, a dishon, nëse me dërtet nuk dishon, fare je e pastruar në dishimi, dhe ajo dëshirë ti i të përcjel, kur shkon të flensh, kur zgjohesh prej gjumi, kur je në pun, kur je në rrug, atëherë vetëm një gjonë dhe të ndodhë. Pikërisht që ajo realizimi asaj dëshirë dhe të ndodhë. Nuk mund dëshira ti i të kërkon, atëherë të bot një loj rokade, ti nuk ka nevoj më të kërkojsh dëshirën, po dëshirët dhe të gjenë ti. Po, ama është edhe kundër, ta në qëmë se ke frikë nga diçka edhe ajo ndohën. Sepse është ligji tërheqës i cili e sjellë në jetën tonë edhe atë që e duam edhe atë që nuk e duam. Nëse të kujtojt në jetën tonë dhe për shemblë, diçka që e ke urejtë shumë, ajo të karë.
Valla, po, me nisë të rëndi t'i ketë që i kom urrejt në kanarë, dhe ma që të se i kom urrejt e i kom tirë në emision, që me bo. Ato diçka që e duëm shumë, dhe diçka që se duëm e keme pjesë që të sonë. Pa tjetër. Të këthejmë të kjo e energjia. Po. A keni punë me energji, keni punë me këto? Jo, vetëm une, se cili ka punë me energji, për mungon vetëdia se egziston e energjia të jo. Ne jemi, ne në Perëndi jemi të lidhur me atë hinore. Se cili njeri është një qenje hinore, e ka krijuar Perëndia. As një njeri nuk është vullnetar këtu. Është i ardhur këtu me dëshiren e Perëndis dhe i pajusir me të gjitha mekanizmat që të bojë më të mirën nga vetja ti. Por atë ngelim ne vetëm në nivelin e të menduarit, apo do t'i fuqizojmë edhe ata burimet e mrenshme të cilët kanë mesajët të caktuara, pse jemi ne këtu? Kush jemi ne? Qëfar është talenti jonë? Qëfar është potenciali jonë? A jonë është diçka tjetër? Për atë nuk ka Perëndia fajë. Për këte nevojitet meditimi, kështu që vinë të tema e meditimit. Meditimi është një metodë elementare... Unë nuk mundit meditoj. Se cili njeri mund të meditoj. Si mund të meditoj? Hajtë, unë po du shtash në emision të meditoj. Ajo që e kemi qmësuar në kalim të kohës atë të qëndrojmë qëjetë. Jemi dëshuruar në zhurmën, e kemi dëshirë zhurmën. A do të kështë bëjë? Kresuarja është të qëndro shqetë dhe vëzhgo në brendin të ndë, vëzhgo se si mendonë. A mund të vëzhgojsh mendimet të tua? Të thuash kjo dhe kjo pëndodhi në kryen time, në mendjen time, në brendin time, por nuk jam unë e mendja. Këto janë mendime. Unë jam më tepër, unë jam më i madhë se sa mendimet, unë jam edhe trupi me inteligencën e ti mistere, unë jam edhe shpirti, shpirti është hinor, është i përhershëm, mendja është i përkoshme, mendja funksionon gjatë asaj periude që ne jetojmë jemi në këtë ruzullin e tokës, kurse shpirti vazhdojnë rukëtimin edhe mëtej. Nëse ne ngelim në dimenzionin e mendjes, atër nuk e zbulojmë atë të shpirtërore. Jo vetëm të mendojmë me mendjen, po ne mund të mendojmë edhe marë shpirtërore, me zemrën. Mendja e kërkon gjithmonë garimin, e kërkon krasimin, lërsimin, konkurencen, ku shumë maj mirë, maj keqë, maj natë, maj grobë. Këtë problemin e kom me mendjen, atë dhe ti. Kurse zemrë e dëshiron, e kultivon dashurinë, paqen, dëmshurinë, rehatinë, parazinë. Neve në nëvëjitën të djetë. Mendja në nëvëjitët që ne të jemi... Po si kur se ko mendjen unë në kërye? Edhe ma mirë... Unë për momentin flasë me ty, e ko mendjen se qatë poli me mimozën pas pak. Masë e kom, këj kamermani, am dzirë bukur mu, am dzirë qëtremën. Masë e mendoj poshtë, regjia, si duket në ekran, që është njëre, a është mira jo. E mendoj se qatë dë bëjmë, mos kom harru diqka. Në atë moment, unë mendoj 10-20 gjera në njëtin moment. Edhe unë e kom një problem, për shumë meditim, se unë nuk ditë meditoj, se njështë të thynë, do me thonë, ndalon trunin, për shumë gjanave, edhe gjenë qëtësin, me ndonë detin, me ndonë lisat, a ku mund të mendojnë e lisat. Unë nuk mund të bëjë gjumë rahatëshëm. Besoj se edhe shumë isa njërzve, edhe këngëtarve, ndodhë që për e marë një ditë pune. Ta në ditën kom streset ndryshme, takime ndryshme, apo kom verës sezon, shkon dasëm, e kryin dasëmën, vinë në shpi edhe du të pushoj. Unë e dy orë veshin fishklombi, pizë vushniki, biu! Masnej, me kë kom dalë siret, kësë dalë siret? Me ndonë 300 orë, unë nuk mund të bëjatë. Si të arri qëllimin që unë tanë, ndali, të runin, mendjen, mësë me ndonë asë gjithë jetër. A ka kjo dhe një metodë? Do me thonë, një loj ashtu si që funksionon mendja në vazhdimësi, pa ndërprerë. Pa. Kemi edhe diçka tjetër që në neve funksionon gjithmonë pa ndërprerë. Dhe pa atë, ne mërenda disa minutave jemi të zhdukur. Do me thonë, vdesën, ajo është frimarja. Ne nuk jemi të vetëdijshëm se marrë frimë. Frimarja neve në ndimon që të vetë djesohemi se jo vetë mendja jo në është gjallë, po ne kemi një gjallëri shumë më të madhe për të dimenzionit mendjes. Meditimin ndimon që të fokusohesh të frimarja jute. Hajtë ma të rëkosit atëve. Në bili sitë. Hajde. Në mi peqeshme. Hajde, po meditoj. I bila sitë. Edhe të qeshurit është një loj meditimi. Njeri ju kur qesh. Pa. Janë disa sekundës, disa pjesë të sekundës. Njeriu nuk mund të mendoj.
Kur qesh nuk mendon. Nuk mund ta mendosh. Provoje vetë qesh edhe mendon diçka. Okej, për mbylli syt. Edhe po. Ta bëjm pakën. Edhe primarja. Që unë as syzën i mbaj, tamam, të mbajnë. A je vetëdijshme se merr frim? Harrova të marr. Jam të marr, jam e vetëdijshme. Po. Frimarja është jetë, është pjesë fundamentale e jetës. Pa frimarje nuk ka jetë. Pa frimarje. Mshelish arshiksajt, kitë mshelis. Me ditë, shikos, mbyllni mshelni sa, mbyllni sy. Edhe, vesh rrim kështu, a? Tani perceptor hyrjen e ajrit në botën tënde të mrenshme, frirën e barkut, kur merr, edhe pastaj tkurjen e tij. Nuk nevojitet më tepër. Në fillim, natyrisht se e kap mendje një farloj absurditet. Ato si që a mbojnë kështu për zëmërit. Unë asyë se një mbaj që jetë mshel, mundon t'i hamë. Shif, të gjithë njerëzit revolucionarë, njerëzit që e ka ndryshuar njerëzimin, që ka sjell ndryshime radikale në shoqëri, të gjithë hulumtuesit më të mëdhejt botës, aty futen edhe profetët, profesorët, profesionistët, gjithçka fillon me prof. Të gjithë këta kanë medituar në një formë të caktuar. Çka do të thotë medituari? Medituari do të thotë jo vetëm të shërbehem nga ajo që më ofron mendja e kondicionuar që kam mësuar nga shkolla, nga prindët, nga shoqëria, por të shërbehem edhe nga burimi hinor në brendin tonë, të shërbehem nga fusha unike, aty ku është e regjistruar gjithçka. Për atë, një gjë duhet ditur. Nëse ne nuk meditojmë, atëherë ne nuk mund të shërbehemi nga ky burim. Për atë, thuhet se pas seancave meditative, hulumtuesit apo zbuluesit e mëdhej gjithmonë kanë ardhur me ide të freskëta, inovative, pasi që mendja ka një prirje që 80% ti lëviz të njëjtat mendime. Njerëzit mendojnë gjithmonë, mirë po, 80% e atyre mendimeve janë të njëjta. E është e lidhur me problemet, është e lidhur me të kaluarën ose të arshmen, jo me të tashmen. Frimarja nuk ndodh gjë as nuk do ndodhë nesër, po ndodh tani. Dukuve të dyosuar ne për frimarjen, për gjërat të cilët ndodhin në tani dhe këtu, ne dal nga dal, hap pas hapi, afrohemi te burimi i mrenshëm, ku pastaj procesi të menduarit ka një freski të veçantë, ka një gjallëri, një vitalitet, edhe ekspozon në mënirë spontane edhe idejet e reja. Nuk janë këto mesajët që vinë nga hinorja, nuk ka zemra nevoj të sëndosh mbi asket. Dashuria është e forca universale dhe une pashtu i kam dhënë vetes guxim duke u bazuar në të impulset e mrenshme, të shkruaj dy libra, njëri e Kontrata me Shpirtin, tjetëri është Kush je ti, ku pikërisht flas për atë element që nëse lidhemi me atë shpirtërorën, ne do të jemi më të dobishëm, jo vetëm për veten, por për të gjithë ata të cilët kanë punë me ne. Të libra mi ke sjell mua. Po ti ke sjell ti dhe dëshiroj një kontratë me shpirtin të të dhuroj. Faleminderit shumë, do të flasim për kontratat, unë kam shumë kontrata me shpirtin. Edhe një përmbledhje poezive postmeditative që janë shkruar nga seancat pas seancave meditative me një freski pak më ndryshe nga ai mendimi i zakonshëm i së përditshëm. Të faleminderit shumë, unë do t'i lexoj këto librat. Po, mund të janë në shqitje? Po, janë në shqitje në për online të faqja ime vetvetja.com apo edhe në për librari. Në librari edhe në faqen vetvetja.com mund t'i gjeni librat. Po, Arshik, a je gati me naknu në e kom? E pas të e do të bëjmë kontratën. Faleminderit shumë, më pëlqen të lexoj, kështu që unë besoj se do t'i lexoj këto. Zakonisht në për uthime. Ose personat dhe do t'i lezësh. Po, pa tjetar që dhe t'i lezësh, dhe t'flasim në prytë, dhe t'shtajnë maqë një herë. Atër shkemi një pikë muzikore edhe s'postojemi me njerë të kuzhina për shkak se filloj u rria, dhe t'na pregadite po folë shumë mirë, për që shpo gatu me shokin pak më mojë. Shkemi një pikë muzikore dhe rikthejemi të kuzhina jonë. Thank you.
Se fica shpirtin tim I ku dhe më lapi klim Kreç ka pata ty ti dhash Rinin time dor talash Si një reze në agim Ti gjithmon më sjell gëzim Ti më ishe më e mira Jo kur për ty s'mu fik dëshira Ti më ike ku zbesova E unë prore ti moj të kujtova Ta besova jetën time Sa helmove zemrën time Për zona tu të kujtoj Me lasiu të kërkoj Të kërkoj dhe kur së haroj Prej se i ke dashuri, po më lëtojnë këta si të mi, këtë biklin që i ke ku jeti. Fike shpirtin tim I ku dhe më lapi klim O kreç ka pata ti ti dhash Rinin ti me dor talash Si një reze në agim Ti gjithmon më sjell gëzim Ti më ishe më e mira Më fik dëshira Ti më ike ku zbesova E unë prore ti moj të kujtova Ta besova jetën time Sa helmove zemrën time Për zona tu të kujtoj Me lësiu të kërkoj Të kërkoj dhe kur s'të haroj Prej se i ke dashuni, po më lëtë e këta si të mi, këtë piklim që i ke ku jeti. Jemi rikthyer sërish në pjesën e kuzhinës, djema ju lumt goja, ti që fike shpirtin, ti më fike orë shik edhe ti mu, po ndërkohë ju derisa po këndonit, shiki ka hi punës, i griti qep, e vendoj ujin, zihet, i ziti brokullat, filloj punën e vetë, po në spikur se qëtë në pregatisish? Qëllo, sot dhe u pregatis shpageti vegetarien, me ndova se është Pse është stina e pranverës, pak ma lehet. Edhe me... Edhe di se unë se në haqën atë rënda. Para fërsisht e di se qëfar ke qifë, dhe me thonë diçka që të rejtët lehet, që nuk të ndalon në të mënduarit e mëtej, për shumë intensiva. Këtë me të mëndu me i lidhen, këtë punë me të mëndu me i lidhen. Atër e ti, mund vazhdojsh që atë duhet ndima ime? Po, unë do t'japë disa dëtyre. Po, do t'japë, qëfar dëtyre, që duhet bëj une? Po, prej këti herë, une du t'a bëj një krem, t'a vëndoj të ftope dhe qatë duhet të ndimoj. Nëse jo e ke arshikun këtu, mund vazhdojsh, unë do t'a pregatit një krem që do t'bëjmë një torte, torte hazër, për nëset e sodit. Eshtë në diqka të regom, përsa njërës do në shpagetit të bëjmë? A, përke televizion? Ne që jemi këtu, dhe përthonë 1, 2, 3, 4, 5, për ne 6. Për 6? A në dajnë? Unë e më logaritëm sa gjysa gjysës, unë se në ha shumë, ndërko unë përbëj... Të me thonë për 6 vete, okej. Okej, unë këtu dhe të përdor vezët, vezët e sharit, vezët më të mira në botë, Leker, sponsorit e radhës të emisionit tonë, si që jeshi mimoza se
E, kuptoj se është ka anë ajo, në kështë ozori. Qa të bëjmë lokalista jemi, edhe pse parashtrojmë atë pytjen, pse kemi lindë këtu? Ndoshta, unë do të këthejmë të kjo që tre pak më herët, Mimoza, pse kam lindë këtu? E kishe pikrish për qytetin e Tetovës, apo qa ishte, se mund edhe të keqë kuptohet? Për shumica njerëzër, qa ka Tetova? Unë që vjen i nga. Por nuk e shifësha vetën se i takoj asaj bote, që e shifësha jashtë me e. Edhe për ratë vindë ajo pyqja. Po. Pse? Së më përqenë shumë traditën. Traditën nuk të përqenë? Së më përqenë. Nuk përqenë? Se kanë ngecur aty. Tetovë ka shumë tradita, jenë ma fanatika. Edhe shumë gjana argjohen, shumë para argjohen për darës më tërë. Mori më mbonat në direktorë, që e, Mimoza e kryti emisionin. Mimoza, dhe të temeli. Realitet, nëse e shikojmë aspektin e biznesit, është diçka tjetër. Si pas te, ku duhet hargjojnë pare të të vartë, apo përgjithsi shqiptarë? Të lezojnë libra. Lezojnë libra. Po, aty nuk argjim parë. Librat pa pare. Ne, pa pare t'i apjën e nuk i lezën. E, ku mu me pare, i që ma hish nuk i lezën. Ti investojnë ke vetja atyre. Sepse nuk është puna vetëm, e di qka bëjmë ne. Për shumë, do të shkëm të regulojnë, e të paguim nuk e di sa euro. Puna fikë. Për flokët. Për atë që është jashtë. Për fustanët. Për fustanët, a e di pse? Që më në fund, kur dalim aty në darsëm, da duket vetja me bukur se në gjithë. Edhe dikush, edhe vetëm dikush ndoshta dhe i kujtojtë të thosë se se je bukur. Vetëm për një fjallë, për një fjallë, vetëm për një fjallë gojnë. Askush nuk të thotë je bukur. Ndoshta edhe askush nuk të thotë. Nëse të të dikush atëherë ke arrit atë qëllimin që ja ke vëllu vete, se të të dikush se i e bukur. Po ndoshta edhe... Gjithmonë e kërkojmë vlerësimin nga dikush qëtën, nga ajo që është jashtë nesh. Po ndoshta si të ne mundohemi t'i gjejmë kënaqësitë e shpirtit tonë edhe t'a gjejmë veten tonë aty ku jemi. Ndoshta dikush gjejmë kënaqësinë e shpirtit, rregullohet duke të bukur e dikush t'i thotë se ti dukesh e bukur, apo ajo vetë... Po jo, nuk është puna se do... E kërkojmë ne, se është ushqim edhe ajo pjesë që dikush të të vlerësoj. është ushqim i shpirtit tonë. Që për shumë logaritë ose analizohet pëse bëjmë postime, që të nga bëjmë lajka, lajkat jam vlerësime, edhe pëse dumë të kemi atë shumë lajka, sepse është ushqim i shpirtit. A di shë të mi motër? Po, pëse? Këtë biznesi, parja, o du bo me teknologjin, marketingi, bohet të lajki, bohet të posti, sa ma shumë aktual tje, aq ma imje, aq ma shumë din mbrëmjet, koncertet, po flasi unë për profesionin tim. Po s'ke paj se, jo vetëm ato që jenë mirën me showbiz, edhe njërzit njëtën normali unë i kam pa, që e kam një farëdoj si smundje këtë punën e teknologjisë, t'kem lajka, t'kem ma shumë poste, t'kem ma shumë followersa. Po jo, ato pak e nuk e kuptojnë sepse për shembull e kërkon ata, e kërkon. Pse e kërkon? Ja, shko me një darsëm, ajo vjera don që nusja ata që jese ma e bukur. Dale para pavës. Këta ke unë një vjerë që shre kisha kënaq, për të kisha dhe. Ajo, atë që unë vlerësim, edhe atë që unë lumë turiste, e të regonë se nusja e veta është ma e bukur se gjithë nusët tjera. Po ti ke vjerë? Kam vjerë, po. Vjerë edhe, s'ka që vdale nësë jep njësë para valës? Po edhe ajo kishe qef, edhe se ishe të tyrim shumë i vështirë për mu. Ajo pjesë, e kam vujtë shumë atë pjesë. E ke vujtë, po ja ke vujtë gjithë kajtë e gjithë qefët vjerës atë? Jo, edhe atë shumë. Atë mi lije, mi një herë. Alo, do, prapa kamereve e kemi edhe burrin. Sepse gjithë mund kam qenë shumë kundër të ratita. Më kam qenë shumë kundër të raditave. Edhe kam qajtë shumë kër i kam vesh dimia. Une, a di se kom qef dimia? Ti ke qef unë si du, edhe asë njështë ti kam dashtë. Ti veshë do kaftona, do santine, anato si helikoptera qërë. I ke qef dimia që i ki? Dimiat? Jo. Tirqit? Ato po. Ato po? Ato i kom qef. Qif, kjo... Big Mama vetëm të tregojt diçka, brokolin shumica, trungun e brokolit e marin edhe e gjujnë, i përdorin vetëm të pjesët, kurse këtë trungun e gjujnë, kurse këtë trungi mund të hatë edhe pazi.
Pazit. Shumë i shëndetshëm, ka shumë komponente brenda, edhe më tepër, këtë kam qëruar brokoli, këtë kam qëruar për ty dhe kam dëshirë ta provosh. Dhe më tregosh. Mund të pëlqen. Edhe për mikën teme të bën, jo? A është sa lokalista jena? Për mikën e për unë, për ju jo. Për të varët. Sa është për me. Vodada për ju. Falënderë shekë. Si hëni, garanti këto sende. Si këtu. Unë për bëjë këtu. Unë e bëjë desha ta pysë, më së është e mirë për zanë, për zanë. Brokoli. Brokoli ka shumë vitamina. Brokoli ka shumë vitamina, po ka edhe një komponent shumë interesant, se ka elemente të cilët janë antikancerogene, edhe preferohet shumë për si preventiv kundër kancerit. Konsumoni sa që mundeni më tepër brokol, por mos e zieni shumë, jo më tepër se 4 deri në 6 minuta. Po, do i bëjnë si çu. Po, si çu nuk bën për atë, un vetëm 4 minuta i zita dhe i hoçat. Qet mirë pastaj. Po, asnjëherë nuk bën. Oj, më mos e na un për çon kit mira duke çat në hapin. Edhe vezët që kështu ti korrit e vezë veçari ti hajmë na duken të mira për momentin. Bëgjë të hangër këtë, kancerin ta. Kjo, mos digjet. Po, që tani, më një herë, se edhe këti mikut këtu një. Hajë se ti ishi ma, po më ju bo që shkajte, mos i lasdrasho. Ani kësi mirët me fit në dhe, më në dhe. Në oqë ke bigit, ka lakë mund të bigit. Ma më e shabë të japë është të në përë, të fusë që të vejë, vine që ti një shkë, më ishte. Okej. Ku jemi të dimijat? Nuk i pëlqen dimijat, nuk i pëlqen traditat. Jo, kam qajtë shumë ati që i kom vesh, se jam detiru do këto ti vesh, po, jam detiru. Pa e shënë pun qefi, nuk ka të bën... Për mu nuk ishe pun qefi, për mu si ishe pun qefi. Ashtë të pojnë, unë e du dimijat. Vjeri me... Po, i kam su këtë rendet, Big Mama dhe më fali shekki, u ambientu mini herën kushinën tonë. Të lumsh... Të tjetër se dhe të bëj shpagetit mirë edhe... Edhe dush të ambajsh të tjale. Edhe do të qëndrojt prëntimit pesnik. Mimoza. Po, akua më sot e kësaj ditë të thotë mundohem që të pranoj atë pjesë. Nuk mundi të ndryshojë unë, po. Ti lanë ndimijat. Me meditimin të si ke punë. Unë me meditimin jam afërsisht si ti. Si unë? Po. Edhe unë s'mund të meditoj, jo. Nuk mundesh. Unë ma shumë e kam shumë aktivizohë mendje. Thamë për të marrë... Të marrë gjumi, duhet të ledzoj diçka, ose të shikoj diçka video, që të mund mendja. A që të regoj gjithë dhe si play, unë jem bëjë mbarun për serialeve, i kom terapie, kom zgjet një par terapie, serialeve turke, në njerë edhe ledzoj, po në njerë e ledzoj atë bosh, se nuk e me koncentru më aty, edhe më shkon mendja. Po hap serialet aktuale turke, edhe në telefon, tu i pa ato, më shkon mendja edhe më zexhumi. Edhe hynë nana ime në dhomë, masi hynë në dhomë, ajo e shetë që ajo u luronë, edhe më ndalën, telefoni më zion për gjumit. Edhe i thomë, mos më ndalë, se më prish gjumit. Edhe nana ime dhëtë, po, ashtu nuk pushon të runi. Po, ja, unë e kom gjithë një farë mënyre. Profi, si thuti? Shkon puna shumë bukur. Shko të ndru bukës në shkallu, e ka haru meditimin, i ka haru... A i mediton, ta është? A i mediton, është është me parmigjana, me domate, me speca... Jeton të është. Po, a i është këtë domatja. Do t'jem tani dhe këtu, do t'jem. Unë me besjana nuk e dim ku jemi. Ne nuk e dim, ne une, jëmë të e bëgë të një krem, jëmë të e mendu shpagetit, jëmë të e mendu domatet, jëmë të e mendu dimijate mimozës. Sheki, din të këndosh? Këndoj. Pa. Shumë pak. Shumë pak. Dhe një kangë preferume, zë unë e kom qepë kur gatuj me të këndoj. O, mu e mira në përfera. O, mu e mira, mori në përfera. Në përfera. O, kluta, kluta, mori sa ke vera. O, sa ke vera, mori në elvjeshta. Shafki agën mori e të deshta. Bravo! Më shkoj kremi mu. Mu bo kret topa. Po, si në gjavë, u bo e mirë. Mirë. Në të nxerën e marrë me viti, ka shkë. Arshik. Bëgjim, mësë një aftonë, si ke qitë shumë. Jo, nuk i kom qitë.
Arshik, na trego pakës për projektet e tuat. Ke pregatit në një projekt tri. Projektet i kemi në pregaditje, dhe me thonë, po i pregadisim disa kongë treja. Pa? Po që mendoj që do të lansohen pas sezonës, sepse sezona e verës nuk ka ofru. Pa? Mendoj pas sezonës, përshka këse edhe koha është pak e ngushtë, e shkurt. Pa? Edhe kam qef kur të punoj, diçka kur të bëjmë, ta bëjmë ma me seriozitet dhe t'i kushtojmë vëmendje dhe kohë ma shumë. Për atë projektet i kemi lanë, dhe me thamë, pas sezonës dashtë. O, se e remiri herë? Kemi matë pushumë, matë koncentrumë. A, desha të mëse, jeni pregatit ju, psikikisht, për sezonin verorë. E di që e keni shumë ndjeshur? E kemi ndjeshur, bëgje, jemi pregatit, tashë e kemi mujnë e Ramazanit. Për ditësit e nej, Ramazane kemi agjerojmë, do me thamë, shumica, kemi pushim. Zotë, i bëmë kabula me gjithë besimtarve muslimani, jemi në prak. Në prak, po edhe disa dit kam vetë. Edhe du jatë nga kam vetëm, jo as du jatë, ma pak. Edhe më Ramazan e kemi, thash, agjerojmë, e kemi pushim. Pas Ramazanit, fillojmë, startojmë kështu fuqishëm. Fuqishëm. Relaksoheni, pregatitin i psikikisht, shpirtnisht. Po, edhe pejtë. Edhe jepi, atër e latë ftopet, këtë kremin që dhe të bëjmë atë ambëlsinën për nusët e sondit që i kemi, opa! Por këtë nusët me dimia, pa dimia? Për që këto pa dimia? Këto pa dimia, këto jenë business woman. Këto s'kam vakët pregaditin, i kemi vinxhinin që i kemi petat e gatshme, kështu që s'ka nevoj asë përdoni mikserin në shpi, po direk e bëni një krem edhe lyni, e bëni gati, unë do t'a la diri sa të mftofet pakës, ose mund t'ja vëndoj une ujtin t'i zbuti këto petat pak, kemi me lanë. Diri ku je, maestro? Gati edhe pak edhe... Qa e duke bërë për momentin? Për momentin jem duke bërë sosin, ku kom përzi qep, hudër, specat që djegën, edhe tomate. Dukët kuzhinjer matë mirë s'ke patë dheri në këtë emision. Pala, kom pa, qas kom pa. Nuk i kom për cilë emisionet e tua dheri sot, gjitha po. Jem e mirë edhe shpetjem. Po, për shpetë, me të vërtet i shpetë. Po. Halal të pëvzoti, po ti unë e shofë se e ke punën pash mirë me meditimin. Je koncentrum të buka të buka. Besjana, a i kremi difisht. Pa. E kemi atë këtu të kundi? Kremin? Ja, këtu, kjo është. A këtu, apëmi, e shumë bukur. E unë e gjibon është e shumë. U lina në. Edhe të një këto. Apëmi, diçka vëgjë. Jezë, vësh këshë, që këtë ta heki. Vetëm mund që heki shkëtë letrën, unë t'i marrë këtë peta. Nëse të soptoj, heke. Heke, edhe, kukë. Opa. Që, tjene si. E kom lanë ploqën. Hapun. Qite? Por shëki, ku jeton... Në Zvicër jetoj në kanton Valis, me një vend turistik. Po? Ku është i zhvilluar shumë skijimi, 2000 metrë lartësim bitetare, gjithmonë ajri pastër, ajri freskët, edhe jam adaptuar shumë mirë atje. Në fakt, ajo është pendingja ime e dytë. Po, sa shpesh je këtu? Këtu jam tani di vitet e fundit të tërë verën e kalojnë pendingje. Të të luar vendingjet të më tërheks edhe më tepër se sa më parë. Një loj simpatie veçantë ndaj. Pa, i kështit meditoj njerëzit e pas të të ka pëlqyë. Bënë ushimin, si i keni këtë punën e seminareve? Sa herë, si ju në qëfar qytete, keni data caktume, keni njerës caktume? Po, mund tjetë pjesë, si shkone? Po, pjesë e seminareve mund tjenë gjithë, ata që janë të interesun për zhvillim personal. Sepse zhvillimi personal është ajo pjesa që ka nevoj njëri ju. Përveç ushqimit që ka nevoj trupi, intelektit me cilin e lexojmë, mësojmë, kemi nevoj edhe për ato, është edhe pjesa shpirtnore që e ka sheki. Unë më shumë jam e fokusume të librat. Të librat.
Edhe kohët e fundit jam duke u fokusuar që si thash edhe më herë, për ta zbulu kush jam unë. A e zbulove më në fund? Jo, da shofja. E ndes e ke zbulu? Jo. Unë e diçka zbulova këtë ditë, dimia si dush. Gjën më kryesore. Ajo është ajo pjesa që e kam kaluar në rini. Tash nuk jam e fokusuar më shumë të ajo. Nuk je, të ajo jo. Të jam mundu të apranoj dhe të apranoj se cilin, ashtu si don të ajetoj e jetën e të ajetoj. Se s'mund të ndryshojsh askan, përveç vetës. Nëse ajo gja është e preferushme aty në, dhe të ajetojnë ashtu si dunje të në tyre. Derisa, jemi këtu të kremi, unë jëmë të bo, diçka për që jëmë të bo, as vetë se ti. Kuzhinjere si unë që ke edhe si. Ja, unë jëmë kuzhinjere e mirë. Të i diktohë, se jë mirë. Jëmë kuzhinjere e mirë, më pëlqen nga tuj, po, kur duhet më bashkë përgjëcin për... Vërtet pëlqen? Po, po më pëlqen shumë. E vresht edhe prej peshës që kisha ma erët, mimos, se më pëlqen të hajë, jëmë gurmane edhe më pëlqen edhe të gatuj, të mere me kuzhin, po mas ne t'i laj end atë pjesën e urej, kështu që kur vjen... Kur vjen... Njëftë një që e do në atë pjesën. Val, në ne me do. Më e vështira. Më e pyetje, a e ke atë apetitin e njejtë si kur për para, apo... Shif. Me mendje, si thot. Me të vërtetë, shka lidet me mendje në këtë jetë. Unë mendje në kom, qëtash, gurmani më hahet, po lukëti nuk ma... Nuk ma pranon. A që pranon, pa? Nuk e pranon. Për shemull, me mendje më duke që nuk të ha këtë gjysën e tortës. Po, stomaku në kom zvoglum edhe nuk mundi. Bilisht e një gjithë shumë interesante që mas operacionit, unë mendova se e bëj operacionin e muzë dhe më hahet. Edhe thiri doktorin, me njëherë, mas një muaj, mora 5 vezë zi me t'i hasi, kom hangërojnë dhe me këpabu 5 vo dhe mdali. As një vo se ne mbarova, edhe po mora t'ha me zorë edhe më bëni probleme, mora t'vjeli, edhe thira doktorin e një thëmë, a më mu më hahe, shte vojt, mora t'i ha 5 vojt i zi, pëse më hahe? E në doktorin ta, unë ta kom operu, tha, luktin ty, tha, jo mendjen, me mendjen ti duhet të punosh. Dhe me thënë, ne unë duhet ta kuptoj se lukti im pranon një copë të vogël, edhe me atë, po halasë së ne kom arrita qëllimin. Me kohë shkona jo edhe pak. Po. I dëndojmë pak edhe langë portokalli. Au, bëse e zoja, jo, me hemë dimia veshë, nuk jemë zimi mozëm. Shtash, mu une, mu bubuna të dimia, që në mendja të nusë të mendja të më shkojtë të dimia. Ne se bëjmë shaka, Arshik, gjendjen emocionale si e keti? Për momentin? Për momentin, ndysh... Shumë, shumë bukur. I relaksum, si kur nuk ka kamera këtu. I relaksum. Po, ndë një dashur? Dashur? Ja, se së më le gruje. Do me thonë, aha, une mora t'i bi për okolla, ki dritë kam zhjë vetë së i martum. S'kom që të bujë, une u mundohë kose të tam shefi, ngruje, i martum. I martum. Ke fmi? E kam një fmi, një djallë. Me jetë qa, si e ka emri? Noar. A, si Noari, më djalli vlau tim. Noari, një emër shumë i bukur. Shumë i bukur për momentin i kërkum. Qëshim të bukur. Shumë emër aktual. A, e shumë i ndjenë. Të Noari. Të Noari. Atër përshëndesim Noarin e Arshikut. Ne, se kamera ka peni. Përshëndesim edhe Noarin tim edhe gjithë Noarin. Edhe Noarin tim. Edhe gjithë fëmite sa i bote, ndërsa Noari tanë, dishem një pakone me nga Stobi Flipsa, se gjithë fëmite, sa vjeqar është Noari? Si? Sa vjeqë është Noari? 2 vjetë, tash edhe pak 2 vjetë. 2 vjetë, po, ju dy si e keni gjendjen? Vetëm, unë të regova drejtë edhe ju fërë një drejtë. Po, unë nita që kishë i dasën frika, a martosh vëta? Una? Po. Mose këti ja upë shansa. Ej, këmë kuptohet që është single se ka në stop fitness o të shku, o të mundu kujdeset për vetën e vetë, i ka hi vetëja në qefë. Unë jëmë i sigur se është i dashurum të në FM-ën, a FM një sotu i dha në ftyrë, edhe vetoni meret me sport që me gjdo kusht i duket... Ti bjen si, ma shumë. Po, ti bjen si. A e kom qëllu? A e shesi e kom kuptu? Nuk është të bo rahat për gjerë.
së të bërata, ka diçka. Po zin, po për zin edhe ki si emisioni. A ke zinë për mojnë të njëse? Ja, arshik në kënojë dhe një kongë? Pa tjetër. Atëhere... Dhe thëna për ma monë në zhokin të në ditë. Okej, njëherë për ju shë të pjesa tjetër, atjetë në këndoni, pas të këndojme dhe këtu edhe njëherë. Atëhere, në dirisa përbëhemi gati, shkojme edhe me një pikë muzikore nga Arshiku dhe Vëdyshat dhe këthejemi sërish këtu. Ndërsta ne po vazhdojme punë. Nakënaqet, ndërko ne po punojmë. Maestro, dheri ku jemi? Jemi gati. Gati. Edhe u jëmë gati. Jemi gati ju për të ngronë. Vallahi, kur ma gati si në konë. Gjeja që më pëlqejtë e ti, lese je i shpejt. Po. Fletë shumë. Po. Ma mbush emisioni. Mediton. Shumë mirë. Edhe gatun shumë shpejt. Bravo. E, për atë e jam me të njëtën grua i martuar, 25 vite. Nuk kalon dheri sot kur gruja? A nuk është angu se fletë shumë? Po, është angu. A, shfar tipi ke grua? Për atë e kom filluat me dy dojë. A, vesh për ta mil gojë, në? Po, thuj, fëmi keni? Po. Sa fëmi? Di fëmi, një gjallë dhe një qikë, gjallë 23, qikë ka 22 vite.
qofshin me jetë. Faleminderit. Edhe fëmijët, po fëmijët sa të mbështetin, sa din meditojnë ato, si e... Dhe nuk janë përkras kështu të zellshëm të them të meditimit, mirë po kanë shumë mirë kuptim për veprimtarin tim. E kanë kuptuar se nuk ka asgjë të keq aty dhe shkon në favor të së mirës. Shumë mirë, më mërë anketë, s'ka lidhje. Së më duket, unë e kom gati tortën, desertin e vincinit, kamera, mund t'a shohësh, e kom kratë shkenë, boja, boja, e kom bo. Gjyrat të ja tërgojnë edhe shpirtin e një njëriju, të tërgojnë karakterin e njëriju, të njëm kretë gjyrat, që të thotë, unë njëm njëri harenshama, jem njëri pozitiv. Po, e këtë dëshmuar. Po, e këtë dëshmuar. Vetë se për i bën gati, nërko unë do të lusë rëgjin që të shkojmë me një jingle, sa të hetë që më këcelat edhe bëmi gati, shkojmë të pjesa e fundit emisionit, se me nëzipo pres të shioj këto pastat e bukra që i ka bë zotri Sheki. Shkojmë. Derit. Jemi në pjesën e fundit e emisionit, jemi të tryeza, edhe pse ma bëjnë e dia se unë të përjetoj këtë momenti, regjia dhe më thotë, jenë në minutat e fundit, të shfrytëzoj maksimalisht, po unë kam gënaqësin kur kam mysafirë si ju, cilët plasin edhe më mbushni me gjëra interesante dhe me gjëra të bukur emisionin. Me njëherë, ta provojmë ushqimin, mund t'ja nisni, o burra. Në bëf mirë e të lumëshin në durë. Falderit, ish gënaqësi. Provojmë edhe t'japim notën. Po. O, si ju kënaqëm. Bigia, janë ato për notat, sigur nga për komision. Ashtën, po, fillojmë prej teja, shik, nota jute. Në dhjetë. Në dhjetë, a? Pa dyshim. Ljumë. Ljumë që ndurë, shumë bukur. Mimoza, ka këtu ndo njëherë tjetëra për herë të marit? Për herë të parë. Për herë të parë, e shë? Në raj emision im që të hashti ushqim prej durve të Shekit. Jo vetëm në për seminare, tu i hipnotizu njërës në të Unë faleminderit që ishit shumë pjesë emisionit tim. Do të mundohem sa më shkurt të bi, vetë se pasta ti provut. Provojmë edhe këtë ëmbëlsirën, po e prej kshu gati, kshu... Ëmbëlsirën e kom bëhu unë vetë me produktet tona të sponsorve tonë. Po va nxjerr në për pjata. Ndërko, Mimoza, qa ke përdojnë në i mesaj për rinine sodit? Edhe, a kam bedi qka pa me thanë? Për i lavën këtu, po... Ajo që du të temë është ti besojnë ati zërit në brendshëm. Shekje përmendën shumë se është më katë mos ti besojnë ati zërit në brendshëm. Se ti bigi edhe, ti me siguri ke pat një zërit në brendshëm, se rastisht nuk je bojnë. E famshme, nuk ja rritë ati ku. Zonin, zonin tim këtë komëshit e ndigjën. Kur qëkoj zonin e ndigjën, për zonin tim ishë poske problem. Jo për zonin e jashëm, atë mbrenqëm, ti vetë që e këtë gjohë. Po, më qatë të me këtë problem që e këtë të mësunin që e këtë dynjoj, e këtë mahala e dynjoj ma zonin e është më katë se të me të vërtetë të rathtojmë vetën tonë. Ata të gjënë edhe të rrinë besnik qëllimit të tyre. Edhe sa më shumë veshin dimia. Sa të dundë veshin, së më pëngonë ma. Kur si të dënë të ashenë jetët? Po, po. Sheki! Mesajë im për fundimtar, jo vetëm për të rritë, për të gjithë, është jeta nuk është mashtrim, jeta nuk është test, jeta nuk është sprovë, nuk është vuajtje, ja vlenë qëtohet, ja vlenë qëtohet sa më mirë, pasi që jetë është mrekulli, është dhurat hinore, dhe jetoje gjdo moment në mënirën më të mirë të mundshme, se vetëm njëherë jetohet, dhe aji cilive të djesohet për këte, do t'i korë me të vërtet mrekullit më të mira që ofronë Perëndia. Jeta është dhurat e Perëndis, nuk o mashtrim. Perëndia nuk mashtronë, as këndë. Faleminderit. Arshek? Mesajë jenë, për në fond të ishte qenë që dhere të gjithë njerëzë që të mundohen të realizojnë andrat e tyre, dhe më dhënë të mundohen
Do më thonë, sa ja arrinë, ajo është tjetër, më thonë, tjetër gjë. Po le të mundohen dhe të jenë profesionist në atë qka e bëjnë, më thonë, në profesionet e tyre. Ju dy betonat se keni dërmenzin duke t'i pni mesaj, dëri t'i hani shpageta. Mesajit... Ju me një vale, ju merë një poziciononi dhe nga dalë të vendi, mas ne i vazhdoni pastat. Mund shkoni këshu, anësh, ndërsa mesajit im dhe jetë përshikus të mi falë një dashuri. Sa ma shumë dashuri, sa ma shumë dueni njëri tjetrin, edhe unë do të falimderoj shumë misafir që ishë, i kisha sot, ishë kënaci, ty kemë në studio, shpresoj se dhe të ti, ju kemë edhe rrave dhe tjera. Unë do të falimderoj shumë Turkish Airlines, do të falimderoj Vincinin, do të falimderoj Leker, do të falimderoj Vitaminkan, do të falimderoj butikun Latem që gjendet në Tetov dhe në Ohër, që kujdeset gjdoja për veshin ti me pashtu, do të falimderoj edhe stilistin tim, make-up artistin tim, Arment Ramadanin, i cili jo vetëm për emision, po gati 15 vite kujdeset për Big Mamën. Miru pafshim, miru mbeqim, deri javët tjetër, shiritemi javët tjetër. Mua, ju do Big Mama, qa! Shkoj me shpageta, më haq shpageta mu. Qaj hale, e po të pisi o shoku im. A e ke par, a është e bukur si qka qen. Më thuj të lutem, më ka zo kreqka di për tën. Mi trego gjitam, a është e luptur me atë që jetëm po kalan. Zemra sa, sa edon, sa edon, ti nuk imaginon. Zemra sa, sa edon, sa edon, ti nuk imaginon. Ma dhe trupim, ma dhe shpirtim, është e mirë, aja zemrën ma kputim. Sa shume deshta o shoku im. Po jetë o jetën, po kësaj si tuhe që është jetë. Më kalam vetëm, për një gënjeshtër të tjetër kuj. O do takthejam, takthejam kohën, veç një herë me pa me mujt. Sa e don, sa e don, ti nuk imaginon. Ma do trupim, ma do shpirtim, është e mirë, ajo zemrën ma kputim. Bravo!
djetë madhem, o mos u mluj me, me djetë madhem, mos ma banve të shkupjanem, se mi redi se je katunarem. E mos ma ban vetën të tovarem, se mi redi se je katunarem. Aman, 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 aman. O mos u mluj me, me djetë madhem, mos ma banve të npejanem, se mi redi se je katunarem. Mos ma banve të npejane, se mi redi se je katunarem. Aman, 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 aman.